Që të pështyta në fytyrën. S'po të kuptoj qysh, shkaj të thonë. Ma që e kështë sharë koznakun me nënti, prandaj. Se Ledioni, Po, çka ke bo? Që të pështyta në fytyrë. Ja, s'është e vërtet. Se Pas ka rrejt e klevist. Po ta A, hodha dhe se- në Europë, po. Qysh? Ta hodha Ta dhe hodha në nga Europë. rob, thot, ta hodha nga rob, thot, vlla. Do të thënë ta. Ja, Të pështyta dhe ta hodha në Europë. Po zak ty ta qifsha Denisën Po pel. ta shifsha e ty ta familjen, qifsha klevesat plokë. Po ta shifsha Halal. rradhën, pidh më. E pidh rob që jeti, ik, e? E pidh robsh. A do futesh Ja, live Klevis Ledioni, bëjmë një po. lojë. Do Qik më futesh vonë, do live. futem unë. Aj pra. Qik më vonë. Okej. Ika të rujtë zoti. A ja shifsha të modrën ku e ka pidh robshi. Po normal që do më shate tu tall karin në mënyrë ekstreme se ç'a prisni ju. Normal që do shajnë e mësoni i pidh robshën e. Në njoni që e ka mësu, në njoni që i ka thënë shaje, shaje. Ta shi motrën, e, kush do qofsh, kush e ka mësu. Ta rraf atë paguj njerëz me rraf, po ç'a me rraf atë me rraf bythshima, me bo burnime atë unë. Po jo, burë, se nuk jam në kohë për me u rraf me miletin. Kam tjera punër. Maroj punë të mia, pastaj do t'ju shi robt edhe miletin. Do them, "Are milet, shifsha motrë ma mene, pidh ropsh." Jo po, kanë kalu 10 vjet, shifsha rob, po tani mu tek kari mu. Kur të më teket kari, jo kur të teket ty. Unë tani s'du. Kur du, unë do t'ju shi motra. Tani ç'a të merrem me atë, të bëj tërmëni, të shkoj të rraf atë, kupton? Ai me 1000 euro ja shin familjen mu më pjell, a kupton? Për s'ja vlen, nuk është grad me u marrun me të. Po në njoni që e kam mësu, në njoni pjell motre që i ka komentu, se e di unë që e mësojnë atë, se dikush e ka mësu. Në njoni që e mëson, ju qifsha motrat, ju qifsha që të keni, burra, or ju shi fisin pjell. Dy birra jeni ju, pidha motra, dy birra me ex, shkojmë te e treta që t'i shihet muhabeti pastaj. Te e dyta jemi, a kuptoj, aty, aty. Po kush e ka mësu, ja shifsha familjen, ku e ka? Fusim në një tjetër. Po më hakare mu se më shajti ai. Pidhe rëpsh. Një këtyrë të shifsh, ha, motrën. I të shifsha rëp, dilar se të shiva, motrën. I të shifsha rëp në pjell, dilar se të shiva rëp, futa një blum gojës, pidh rëpsh. Asi e do këmi letër. Asi e do këmi letër. Di unë si e do. Shi kë pidh rëpshi tje, shi qa kalamane, shi me, shi qa pidh rëpshi. Yt shifsha rëp në pidh. Yt shifsha racën, pidh motre kalamare. Yt shifsha rëp, ja dhe me adresë emrin tate, pidh motre. Yt shifsha rëp, as follow s'më paske, pidh motre. Futi blog aty në rëpshimave, jo mute. O moderator, nuk ka mute të të mu, blok qiu rëp që du më pidh rëpshat. Blok qiu motre, mos t'i shoh tu. Po tego, ama qa bane? Ishi o babloka, ishi mbeturinat. Rrife, po qa ta rrafa të burr? Am t'ja shi motrën, kushdo që e ka fut. Pidh motrën. Am për ta kap vari karsin. Me i shku në shpi me ja qi rëp ku i ka. A ikni ju më për që shani me adresa false, po se s'jeni burra ju, rëp, që na bëni sigurie. Hajdeni me adresa origjinale edhe. O Klevis, ti ma bëre intrigën me atë, unë bëra burg për atë piçkë djalë. O Klevis, hajde këtu, ti ma bëre, ti prej te ma bone intrigën, më rëp shpi takon ta shalla. Po jo, e vlla, unë i thash në sy, e vlla. Klevis, takon ta shash, më rëp shpi se më shajti prej te, unë isha në mirë me të, të bë Jo, unë e shava dhe te loja, më tha Muçaraku, vlla. O vlla, tani takon ta shash këtu, o vlla, ti atë me emër Ore, unë isha te loja, kur erdhi ky, erdhi mysafir atje, pastaj fut në lojë ky. Aha. Hape pak Unë e kamën shava atje shohim. për atë Hapa. kur ty ti më thua mua, karin pis kot. Qa u bë? Unë karin pis. Unë sa Qa u erdha. bë me o Tego, o vlla, futu o Tego, çoj. Qa u bë me Ai këtë ka vlla? marrë rrënjë ti vazhdon kot. Komento pak o Tego piçka. Tego moderatori. Tego, ja ky. e, Po Tego, ne, o Tego. Mos e gacmo Klevisin, gjonore, se kam bërë paqe, kam zoti durazet. Çela, zoti Çela mi mbrëma, ta gëzosh Ku mjetin je Tego? makinën. E more mjetin o Klevis. I vjen djalit së shpejti. Zoti Qa Çela. makinë more? Po ky s'ka patent. Pse more makinë, se s'more një motor më mirë. Kur të kem patentën makina aty është. O Klevis ç'a bere me atë? Da, Motor, motor të marrësh o vllai, të marrësh një skuter në i Liberty nga këto Se të dua mirë, motorin, 2024. Për familje. Qa ke bërë Jo mos se Tego? I ç'a vlla mi në shtëpi vlla, por jam çik shtrir. Ta gëzosh mjetin mirë. Po qa mjeti kur të vi vlla, kur të vi Do patentën. vje vlla se ta la llafin semi vlla. Po, mirë, I be, pa vlla, prej- A tha Semi, ka marru filmi o Ka bishe, mbaruar që shkë kur filmi, të e vije. bisha. Mos Po, sa tha i tem vlla, Bobi, mo, çu, vlla, vllai. ndrysho muhabetin, a bëj ai muhabet për shef. Të ri Le për o shef. Tego, le me rëp shi se rëp ti kam dhënë fjalën për kokë familjes, po ja po zej be këtu. Janë 1500 veta, unë këtë Klevisin unë se gacmoj më. Rëp te kam gacmu shumë herë, Djali i mirë po. kur s'm ka kur s'm ka dalë me msha, se tjerët i sha të qa ky, më vdek familja Unë të e qa. di vlla, pa është djali i mirë. Me rëp shtëpi të shan se rrun karin. ky. Privat është djali i mirë. Po unë ky e di që unë kam bërë shaka me bishën, po se gacmoj më. Je vlla. E Po, do kote- puna dhe lokali. Po rëp te motra më thuj mu gjithë ditën Po, po, ke djali. 4 shtata e 5 shtata. Po ky kot Dhe unë që mërzitë. kam Se po mos t'i hapi profesori, ti thot kam vet. disa kaja. Tja, o ti Klevis, më vdek familja. Kush thotë bëja vet 5 shtata, 5 shtata, më vdek familja. Po ta përmeni më njëri, unë të kam borxh. Fiks, bravo. Po thuj vet më, po Napoli X. Bëja kështu, ti po ti je budalla, se po u mërzit e fillojnë këta. Po vlla, ky mërzitet Mos me ku marrë, komente. mos ku gabën me ku marrin. Ore, me Qa keu, kumari, më me zonë. keu, me keu zoti e kuzi. Ishe Samet midhje. Sa metër o fqiri o vas. Dhe një Samet rrënjë. Jo njeri, unë e di ti kozi që këta që më kanë sharë, unë i kam bërë blok vlla, s'futem me as edhe njerin për kokë familjes. Blok, o vlla, blok, blok, blok. E, Rëp, shumë Nuk i çun me budalla. sedër është o ti. O Klevis, për te shakave vlla, shumë djalë me sedër është ky tegër. Qa thua? Me rëp shtëpi ka shumë autoritet më vlla. Po e di. Më, e, po a she ç'a thotë vlla, i kam fut blok të gjithë. A she ç'a thotë, më i kam fut gjithë dhe blok kush nuk ka sha vlla. por, blok, o vlla. E ke Ka moderator ndodhur njerëz këtë, me jo? këto sharit, o vlla. Blok, e, Ky është, jo, ky është tek restoranti, është shef kuzhine. më. zoti Çela, zoti Çela. Është një braba shefi, është vetë shef, ë? Është shef, Po shef dje kuzhine sa vlla. mërzite dje, po të ngacmonte profja dje me shaka, po sa mërzite. Po, për zot. U mërzit, u mërzit shumë bërë, isha ato e pati. Shumë u mërzit. Thosha, o ti. u futa unë po doli këtu pastaj. Po ky e di që unë e ngacmoj me E, mos shani njeri këtu, Po, o çuna, lere të ishe o shajnë, moderator, edhe pa, Tego, no vlla. Po ishe vlla se edhe Tego, shoku jonë është shumë. Po lere të Ishin shajnë mos për një njeri të shajë, Me farë me ta me komente. Mos i mos li njëri të shajë, po e vesh. Po lere Ne varja. dalla në gjë. Po Tego, ç'a thot ky Bruno, ka bërë syt me rimel Tego. E vërtetë është apo tallin karin? E kam bërë shaka. Se di. Ja ka. La rimelli. Po zi. Lere djali. O Klevis, Ë, më vdek familja do të themi gjë, po rëp të shtëpis, po ta them serioz, po zej dhe be, rëp, se ti unë un, zuna be që s'të gacmoj mo. Për kokë familjes nuk të gacmoj më kurr. Po du me të pyet tamam, pa të keq. Po te kjo ferma VIP, vlla, pse nuk Ore Ideja. Egi. Djali më i mirë që kam respekt. A vlla? Ai atje do vej tek valla. Po jo, më ç'a tegër. Ku jam unë? Po jo, tani që është bërë modernator të ty tegu do vej direkt. Ku është zoti Çela? Zoti Çel. Se ka ti ka dhe punë fshati vlla. Zoti Çela, 57. Ta thash me shakare se mos mërzitesh. ere. I plasi kari Klevizit. Klevizit s'ka lidhje me Po çaj ke bilbili. bërë asaj, si e ka jo shëndosha vlla. 5 7 6 i plasi Oriana kari se- Klevizit. Si e ka jo shëndosha vlla. Oriana, re, Oriana është sëmur. Kanë qenë të lidhur këta Si aty është Kleviz me atë bashkë. gjuna. Është sëmur gjuna, e mbaj afër në TikTok për gjuna. Mirë bën. Unë- Kleviz, ky është tip që i mba afër e i fut karin vlla. Uy. Kallap, Oriana Arushi, çupe shegës në Korçë. kallap dhe me Mua të. se di se që do të vrimë në tegua. Se gjuna. Çupe shegës në Korçë. Ora është falso. ore. O, bo, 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 la ora. Ta gëzosh. Është falso. Po, po, falsa, falsa. Po është shumë e bukur kjo Richardi. ore. Ta Kjo është gëzosh. falso. Ta gëzosh. Pas është mos se marrin se tall karin ti me majtu në orë falso. Të thjesht e marrin një kështu për një foto, për një gjë kështu të bukur. E do me e majt këtë më. Tjetë origjinale po e kisha majt një Richard, kisha tall karin. I këti e vlla blok e keti që po gjona kullore. Që ne mua ti me akullore. Blok. Et. E, hiqni këta që shajnë, o çuna, e, hiqe, o ti tego, hiqi këta që shkruajnë gjëna kështu kote, Po po futim ku e ju. vlla janë shumë e vlla, kapen këta e vlla. Janë shumë e vlla. Rëp nuk janë shumë, po je intriganti. Bën sikur si shikon djali. Ku kapen këta? vlla? Nëse ke pronarin, po apo tatim alla, je menaxheri, pronarin apo. Ku kapen këta?